Ndëruar pjesëmarrës, një nga shtyllat më të rëndësishme të këtij transformimi që sot po e dëshmojmë, jeni ju vetë, diaspora jonë e dashur, diaspora jonë e mrekullueshme, zëri ynë, jeni ambasadorët tonë në sferat ndërkombëtare edhe me zemër i thras, herojt tonë diplomatik në çdo cep të globit. Ju jeni një pjesë e kuptimit tonë, lidhja jonë strategjike që na e forcon dhe na e përshpejton zhvillimin e vetë qytetit, zhvillimin e vendit tonë, zhvillimin e gjithë këtij rajoni. Me përkushtimin dhe suksesin e juaj në mbar botën, diaspora shqiptare vazhdon me krijuara të reja bashkëpunimi, duke sjell investime, duke sjell njohuri, duke sjell vizion, e cila gjithsesi që kontimon me transformu kryeqytetin tonë, me transformu vendin tonë. E kjo konferencë sot është pikërisht platforma e shkëlqyeshme për me forcu lidhjet mes bizneseve vendore, sepse kemi edhe një numër të madh tash të bizneseve vendore që po lulëzojnë, që po zhvillohen nëpërmjet edhe diasporës, bizneset diasporës tash kemi marrëdhënie të mrekullueshme dhe mënyra të reja të zhvillimit ekonomik dhe të partneriteteve të reja të cilat po ndërtohen gjithmonë më shumë. Po ashtu, sot qëndrojmë në një kohë kur teknologjia, inteligjenca artificiale, po ashtu edhe prodhimi po riformsojnë të ardhmen e ekonomisë sonë. Prishtina dhe Kosova kur nuk kanë qenë më të përgatitura për këtë epokë të re të inovacionit dhe të zhvillimit ekonomik. Sot më shumë se kur jemi të gatshëm të ndërtojmë, të investojmë dhe të konkurrojmë në skenën globale. Pra, të nderuar miq, ju ftoj ta imagjinoni sot Prishtinën jo vetëm si një kryeqytet, por si një qendër strategjike, si një shtëpi për ide që formsojnë të ardhmen dhe investime që frymëzojnë sukses afatgjor. E tani, le të shfrytëzojmë këtë moment, të forcojmë lidhjet tona dhe të sigurojmë që ky takim të shënojë fillimin e aleancave të reja dhe arritjeve të më të qeshme të jashtëzakonshme. Në emër të kryeqytetit, në emër të Prishtinës, ju falenderoj shumë secili prej jush për pjesëmarrjen tuaj, sepse e di që keni lënë punë të mëdha prej kudo e kado që jeni ardhur për me qenë këtu sot. Mirë po, nuk kam dyshim që prania juaj këtu do të ndihmojë ngushtë për realizimin e vizionit tonë të përbashkët për një Prishtinë, për një Kosovë më të mirë, më të zhvilluar e më të begatë. Faleminderit të gjithëve dhe suksese në